Me zvirozave dhe alergji vestinore tek fëmijët po qarkullon edhe infeksioni peritus, apo siç njihet ndryshe kolla e mirë. Deri më tani janë regjistruar rreth 28 raste të fëmijëve dhe një i rritur me këtë infeksion. Sipas epidemiologut Artan Simaku, karakteristike e kësaj sëmundjeje është kolla e fortë me sekrecione, e cila më shqetësuese bëhet gjatë natës. Kolla e mirë ka një klinik nga që varion nga shumë i lehtë. Edhe në rastet të ralla ka një klinik të rëndë. Po fatmirësisht rastet që janë shfaqur deri tash kanë një klinik të lehtë, nuk ka patur asnjë rast të vdekje dhe raste problematike të rënda. Prek më tepër foshnjët në një vjeç. Rikthimi i kollës së mirë jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të rajonit ka bërë që komiteti i vaksinimit të shtojë dy doza të reja vaksinimit, të cilat do hyjnë në fuqi vitin e ardhshëm në kalendarin e vaksinimit. Rritur në kalendarin kombëtar të vaksinimit për të shtuar dhe dy doza të tjera, DTAP dhe TDAP, përkatësisht në moshën 6 dhe 13 vjeç, gjithashtu është marrë një vendim që të shtohet vaksina TDAP te gratë shtatzana në rreth jave 27 deri në 36 dhe gjithashtu vaksinimi dhe i personelit shëndetësor, pra pediatrik që ka kontakt me fëmijët. Sipas epidemiologut Simaku, duke qenë se më të rrezikuar janë foshqjat, në muajt e parë të jetës këshillohet dhe vaksinimi grave shtatzana. Te gratë shtatzana sepse ja shumë fëmijë të cilët preken pa mbushur moshën 2 muajsh që fillon vaksinimi. Dhe duke vaksinuar nëna gjatë shazanis, antitrupat që do kalojnë me anë të gjithdhënies, do embrojnë fëmijën të paktën deri në muajin e dytë që fillon dhe vaksinimi. Sepse aktualisht skema e vaksinimit është 2 muajsh, 4 muajsh, 6 muajsh dhe rivaksinim në moshën 2 vjeç. Të vegjlit e infektuar nga peritus manifestojnë koll të zgjatur në kohë nga 2 deri në 5 javë. Gëlltitje të sforcuara që u pengon frymarrjen deri në mbytje.